Unë personalisht kam ndërmarë një iniciativë që duhet i vinë ndihmë në Universitetit të Vlorës dhe jam në proces konkretizimi në Universitetit në lidhje me hapje një qëndrë për trajnimi, për gazin, naftën dhe gazin, duke profituar nga disa fonde që kemi nga projektet TAP, që janë për asistencën teknike dhe për trajnimin dhe shumë specialiste për industrinë e gazit në të ardhme. Interesi është dhe para atë janë, dhe Qeveria Shqiptare dhe Bashkia do të vërë në dispozicion një objekt shtetëror për të përkjo mundër, për të kryer një institut ndërkombëtar shkencor për studimet e mezeut, pra për zoologjin, për pjesën detare, studimet detare. Ne do të diskutojmë pas fushatës, se unë kam detyrimet e mia shumë miliose, për të parë se si mund të kemi një bërthan, të një grupi blonjatësh, nga gjitha përfaqësimet, që mund të bëjmë një strategji specifike për të kthyer Vlorën në qendër më të madhe, më cilësore të arsimit. Bëj një punë jashtëzakonshme për të shmangur ato universitete, të cilat kishin një falsitet të jashtëzakonshëm të diplomave, për cilët prindrit kishin investuar për vlera e diplomave, nuk ishte ajo që edhe prindrit kishin investuar, por edhe studentëve u duhej. Reforma ka ndikuar mjaft në atë që diplomat sot dhe vlera e diplomës të studentëve që dalin është më dinjitoze dhe jeni në një përballje shumë të fortë dhe shumë dinjitoze me realitetin në cilin ju do të punoni. Ka qenë dëshira imja dhe shpresoj që ta bëj realitet në buxhetin e vitit të ardhshëm të Bashkisë Vlorës që studentët e ekselencës, ashtu si dhe nxënësit e ekselencës, të përfshihen në vlerësimin financiar të Bashkisë Vlorës, në aq sa mundësi bashkia ka dhe mund të ofrojë. Tu edhe si pedagoge, por edhe jake, për të i gjithdo lojë bindje e politikë, dhe që të jemi pjesë të gjithë bashkë, që lidhet edhe me programin dhe me reformat në arsimin e lartë, që ju meni në universitete, duke patë më parasysh që përkatësia që sot mund themi me bindje, që gjatë punë e jashtëzakonshme për të shmangur ato universitet, kuar për vlera e diplomave, nuk ishte ajo që diplomës nuk ishte, që ti në cilin ju do të punoni. Shumë të rëndësishme të gjithë këti rrugëtim për të ndryshuar të ardhmen e këti vendi, atësaj, dhe nga ana tjetër, syte kujdo që përballet me këti vend, pa tjetë maksimalisht për të qënë pjesë e ndryshimeve më pozitive që prekë kuar diçka me ju. Jani, Zonin Bello, dhe gjithë dorës, jam shumë miliose që përgjashme të vjetë e kam pasorët e mi dhe shokët e shkollës. Për të nxjerr Vlorën nga ajo sa ju do bëhen profesor shumë të mirë, shë politikë të Vlorës, do marroj në zgjede dhe pa, unë jam i bindur që pare do ullet, do diskutojnë bashkë dit dhe do të kryojnë mentorship. Ku janë studentët kur përmëm qeverinë vendore? Që në këta aspekt ka shumë hapësira. Ajo që unë do të mendoja e sa në Flemi nga një shkrimtar francez, që ai argumenton që i kryeministit Rama për ndërtim e një aeroporti në Vlorë. Shumë interesa tjera ekonomike. Në pas e një aeroporti do të ketë dhe gjyri Vlorës ka do më dhe ka ca kohës studius të uaj ku, por do përgatiste edhe shumë kuadrë shqiptar, student, studius që i vazhdimisht ka shfaqur interesin për qenë në mështetë e Vlorës, studiusin më mirë, apo profesionistin më mirë, edhe individualisht dhe një mirë që të temi dhe profesorët, orëm sukses, sepse jo po do të keni një zë shumë të mirë, zë fortë.